Përshëndetje të gjithë ju që na ndiqni nga kanali jonë zyrtar në YouTube dhe nga biblioteka jonë virtuale. Dhe gjithë ju që do ta ndiqni këtë intervistë nga të gjitha rrjetet tona sociale, në vazhdimsi të nismës tonë Learning by Talking and Talking by Learning. Ditën e sotshme do të prekim, kemi të ftuar një specialiste, e cila më saktë është punonjëse sociale që merret me fëmijët, por do të prekim në tërësi një temë shumë të prekshme për bërthamën e familjes dhe shumë të prekshme aktuale që është divorci, marrëdhënia me divorcet. Si funksionojnë divorcet? Ju keni dërguar pyetjet e juaja, do t'i prekim shumë shkurtimisht. Për të gjithë ata që nuk na ndjekin dhe për të ftuarën, parimisht që unë do ta le të prezantohet vetë, më duhet të bëj një shpjegim të përgjithshëm. Këto janë një seri podcastesh të cilat janë të ndërtuara brenda linjës së institucionit, por jo domosdoshmërisht, gjithçka që ne do themi dhe do flasim këtu përfaqëson linjën kurrikulare apo mendimin e institucionit. Është një mendim i pavarur midis dy personave. Për ta bërë sa më të thjeshtë, ne kemi një parim, nuk ka pyetje të shëmtuara, nuk ka pyetje të gabuara, ka përgjigje të gabuara. Janë ndërtuar me idenë për të gjithë përfshirë në institucion të gjitha kategoritë dhe për të bërë atë që ka detyrë një institucion arsimor të shpërndaj informacion dhe të shpërndaj dije. Askush nga ne nuk është i pagabueshëm, askush nga ne nuk merr përsipër që jo domosdoshmërisht çdo fjalë që thuhet tu mund të jetë 100% e saktë. Ne themi mendimin tonë dhe nëpërmjet një bashkëbisedimi të sa më të thjeshtuar, mundohemi të shpërndajmë informacion dhe kush dëshiron mund të marrë informacion. Gjithashtu ju rikujtoj që këto intervista mund t'i ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube dhe në bibliotekën virtuale dhe për çdo pyetje mund na shkruani në të gjitha kontaktet tona. Atëherë, faleminderit që erdhe në Time Center. Faleminderit Tatian juve. Të gjithë ata që nuk të njohin, unë nuk të prezantova vetë me emër, por të gjithë ata që nuk të njohin, dua të më bësh një prezantim. Kush je, me çfarë merresh dhe profili jot personal. Faleminderit juve për ftesën dhe gjithashtu ju falenderoj juve si qendër Time Center për iniciativën që merrni dhe për informimin e prindërve, por gjithashtu edhe të fëmijëve në lidhje me profesionin që u kam me punojësin e mbrojtjes së fëmijëve. Atëherë, unë quhem Eurilda Xhaka, jam siç thash punojëse e mbrojtjes së fëmijëve tek njësia bashkiake numër 7. Arsimi im, unë kam mbaruar 2 universitete, njëri është i shkencave sociale ku aktualisht edhe po e fus në funksion për shkak të punës që jam, por kam mbaruar edhe për Financbank, kur kam punuar, kam një eksperiencë prej 7 vitesh në një nga bankat e Shqipërisë, të nivelit të dytë. Para se të kalojmë te pjesa profesionale, intervistën do ta ndajmë në 3 pjesë. Pjesa e parë është për të promovuar, ne kemi gjithmonë si virtytshmëri që i promovojmë të gjithë të ftuarit, për të promovuar anën personale, asa lejohet ana personale të promovohet e të ftuarit. Pjesa 2 do të flasim për atë që bën konkretisht, që është punësia sociale me fëmijët. Pjesa 3, ju mund mos stimuloni ju, po për të dhënë një informacion të përgjithshëm, do të prekim disa tema që kanë të bëjnë me rastet e divorcit ose me divorcin si term në përgjithësi. Patjetër. E para, ju keni lindur në qytetin e Gramshit. Ke lindur në qytetin e Gramshit. Si ka qenë fëmijëria juaj? Unë e kujtoj fëmijërinë shumë të lumtur, unë vi nga një familje e shëndetshme, kam mamin, babin edhe vllajin, dhe kam një memorie shumë të lumtur, domethënë fëmijëria ime në një nga qytetet më të vogla është një fëmijëri e zakonshme kur neve dilnim për jashtë, luanim me top. Kemi qenë shumë fëmijë natyror. Po, fëmijë në natyrë. Është e bukur e qyteteve të vogla. Kujtimi më i bukur që mban mend nga fëmijëria. Ose më i veçantë, se fëmijëria ka shumë kujtime, por vjen moment që kur rritemi i rikthehemi prap. Po kujtimi më i bukur është kur shkonim për shembull në fshat tek gjyshja dhe mblidheshim të gjithë fëmijët nga fisi mamit dhe luanim atje, shkonim, domethënë hanim fruta të ndryshme, luanim me kafshët. Këto janë ato që më vijnë ndërmend tani. Pasionet më të vogla.
Ose më të mëdha. Pasionet më të mëdha, ajo çfarë kam pasur pasion është leximi i librave. Unë kam qenë shumë e fokusuar të lexoja libra pafund. Domethënë, mbaj mend si tash mund ta kem lexuar për 1 muaj të gjithë serinë e Harry Potterit. Gjë që tani për shembull për momentalisht nuk e kam më dhe më vjen shumë keq. Nuk e di pse kam një shkëputje kështu totale nga pjesa e librave, më vjen shumë keq, por kjo është, domethënë, dhe mendoj her pas here që edhe mund të rikthehem atij leximit të vrullshëm, por nuk kam kohë. Kur ishe vogël, si përgjigjesh asaj pyetjes, çfarë do bësh kur të rritesh? Është kjo që je sot ajo përgjigje? Jo. Është në një farë mënyrë sepse më pëlqente domethënë që të ndihmoja njerëzit që të isha pranë tyre. Shikoja, duke qenë se kam qenë edhe që e vogël jam marrë me punë vullnetare që në gjimnaz. Më pëlqenin kjo gjëja, por jo, nuk e mendoja specifikisht që mund të isha një punojse mbrojtjes fëmijëve, që mund të isha kaq afër. Gjimnazi. Gjimnazin e ke bërë në qytetin e Gramshit. Në qytetin e Gramshit. Tani, pastaj erdhe në Tiranë dhe... Po, pastaj kam fituar shkollën e lartë fillimisht për sociologji, duke qenë se kisha dhe rezultate shumë të larta në atë kohë kam dalë para. Dhe tarifën e shkollës e paguan shteti për person, domethënë për nxënësit që janë, po, për nxënëse ekselente. Më pas, duke qenë se pash sociologjinë si diçka që në atë kohë që nuk mund të gjeja një vend pune, nuk isha shumë mirë e informuar, çfarë bëra? Në të njëjtën kohë zgjodha një universitet të dytë. Domethënë unë kam bërë sociologjinë dhe më pas Financbank në të njëjtën kohë. Diku për 2 vite rresht. Ke marruar gjimnazin me rezultate të larta. Po themi, je ose si je në term nxënëse ekselente, pakën si ke marruar, futesh te rangu i nxënësve ekselent pra që marrojnë një shkollë me rezultate të larta. Sot, a ke një mesazh për të gjithë gjimnazistët sot që e shohin pak si demode këtë që të mësosh shumë, ose si jashmode, ose kanë të termin nerd, po të mësosh shumë quhesh nerd. Quhesh nerd. Ka një mesazh. Po, mesazhi im është që e ke reflektuar, tani ke dalë në punë, ke mësuar shumë. A je bërë pishman një herë që ke mësuar shumë? Jo, asnjëherë, jo. Madje mendoj që kam bërë shumë mirë. Fakti që kam qenë e fokusuar te librat e te shkolla, më ka bërë mua që të jem shumë e përgatitur dhe që të ballafaqohem lehtësisht me njerëzit që sot kam përballë. Një mesazh që do t'i thoje... Mesazhi që doja t'i thoja... Në luftë me veten të mësoj, apo gjej një rrugë të shkurtër? Të gjejnë të fokusohen tek shkolla, tek libra, tek për mendimin tim të qëndrojnë sa më larg teknologjisë ose ta përdorin teknologjinë në funksion të shkollës, mendoj unë. Me kë ke qenë më lidhur nga prindrit? Si ka qenë marrëdhënia me prindrit? Kam qenë lidhur me mamin, po çuditërisht kur jam shkëputur nga shtëpia, jam lidhur më shumë me babin. Përgjithsisht, kur i kam zonjat ose zonjushat, i pyes gjithmonë me kë nga prindrit ka qenë lidhur, se ka një stil që thon vajzat lidhen më shumë me baballarët, po ka raste që thon jam me mamin, je futur nga i rasti që je me të dy. Jam me të dy, pa. Kalem pak te puna profesionale dhe tek pjesa e punës së dytë ose të parë mandati që bën profesionale, pra pjesës së do heqim momentalisht pjesën ekonomike, pjesën e punës sociale. Çfarë është mirë për të gjithë ata që nuk e dinë? Se shumë gjëra janë që janë si terma, janë si tituj, por shumë njerëz mund mos i dinë. A mund ma thosh më thjesht çfarë është një punonjëse sociale? Atëherë, një punonjëse sociale është ajo punonjëse të cilët i vinë në ndihmë fëmijëve, familjeve, komunitetit, për të përballuar vështirësitë e tyre sociale, ekonomike apo edhe familjare. I vinë në ndihmë në kuptimin, pra këto i cakton një institucion shtetëror, pa. Për rastet të caktuara. Ju mbuloni rastin e? Unë specifikisht jam vetëm jam punojse mbrojtjes së fëmijëve dhe mbuloj pjesën e fëmijëve. Pra je vetëm për vetëm për fëmijëve. Si funksionon puna e një punojse sociale?
të tjerë çfarë mbulojnë? Ju mbuloni fëmijët. Atëherë po bëj një përshkrim të shkurtër të sektorit ku unë ndodhet. Po, se dua që ta kuptoj. Patjetër. Unë kam një parim, bëj pyetjet, do më llogarisesh si një njerëz që nuk di asgjë. E kuptoj. Dhe unë kam një parim, do të bëj të gjitha pyetjet e nënzëshme. I kam qenë pyetjet e nënzëshme dhe dua ta ti di gjëra sa më thjesht që ti kuptoj sa më thjesht. Atëherë, në sektorin ku unë ndodhem, janë 5 specialiste. Një ndër to jam unë, që jam punojse e mbrojtjes së fëmijëve, që merrem kryesisht vetëm me pjesën e fëmijëve, identifikimin e rasteve të fëmijëve në nevojë për mbrojtje. Është specialista që merret me pjesën e urdhrave të mbrojtjes, domethënë që do të thotë në njësinë tonë vinë nëpërmjet postës të gjithë urdhrat e mbrojtjes dhe specialistja lexon urdhrin e mbrojtjes, kontakton personin që është aty, e fut në sistem dhe më pas kalon procedura, domethënë ja shpjegon se si më fal, për ata që nuk e dinë, urdhri i mbrojtjes është një urdhër, një vendim që jepet nga gjykata në divorcimit të prindërve. Jo vetëm në rast divorcimi. Urdhrat e mbrojtjes nuk vjen vetëm te pjesa e divorcit. Mund të ketë, janë të kategorive nga më të ndryshme, të një konflikt që dy persona që mund të ketë. Për divorc, ka urdhër mbrojtje për konflikt. Për konfliktet, po. Dhe në gjithë rastet shteti i vën në dispozicion një punonjëse sociale që merret vetëm me urdhrat e mbrojtjes, po që ndjek procesin. Po. Më pas specialistja tjetër merret me pjesën e kategorive të cilët janë invalid me nevoja të veçanta, domethënë persona me aftësi të kufizuar që janë të verbër, me sindromën Down, ose dhe që mund të jenë edhe autik. Më pas, është edhe specialistja tjetër të cilët merret me ndihmën ekonomike. Vin persona të cilët aplikojnë për ndihmën ekonomike, ne informojmë se çfarë dokumentacioni paraprakisht duhet të sjellin, më pas, nëse dokumentacioni është i rregullt, bëjmë hedhjen e dhënave në sistem dhe kalon një farë periudhe ku marrin përgjigje nëse këta persona mund ta fitojnë ndihmën ekonomike apo jo. Po, atëherë, shkurtimisht për ta përmbledhur, punonjësi social nuk është një person që merret vetëm me një çështje të caktuar. Te kategoria punonjësi social në rastin konkret dëgjuam 5 raste. Pra, një që është për mbrojtjen e fëmijëve, një që është për urdhrat e mbrojtjes që lëshojnë institucionet përkatëse, gjykata ose institucionet përkatëse, një për fëmijët që janë për çrregullime të sjelljes apo për jo vetëm fëmijët, por edhe të rriturit. Po, dhe të rriturit që janë për çrregullime të sjelljes ose për nevoja të veçanta. Një për rastet ekonomike. Okej. Pra pak a shumë e morët si informacion. E dini që këto intervista pavarësisht se në ekran do na shikoni vetëm ne 2 personave, shpesh kemi dhe specialistë të tjerë që vinë asistojnë dhe japin mendimin e tyre apo mund bëjnë ndërhyrjet e tyre në momentin që ne mund bëjmë ndonjë gabim profesional, sepse të mësosh kur nuk është vonë, ne mundohemi të themi gjërat sa më thjesht me të vetmi qëllim për të dhënë informacion. Objektivi i të gjitha bisedave edhe i gjithë bisedës sonë është të shpërndajmë informacionin, pastaj vlerësimin bëheni vetë. Kush të dojë të mësoj, dëgjon dhe mëson. Institucionet që mbulojnë punonjësi social janë vetëm shtetëror apo mund të jenë dhe privat? Institucioni që unë punoj momentalisht është shtetëror. A ka institucione private që mund të ofrojnë punonjës social? Që ofrojnë këto shërbime, nuk di të them. Neve bashkëpunojmë me organizata të ndryshme, por kryesisht janë të punësuar psikolog, domethënë. Janë psikolog. Këto shërbime merren domethënë nga Njësia Bashkiake, nga Bashkia Tiranë. Merren nga Njësia Bashkiake, nga Bashkia Tiranë për Tiranë. Për Tiranën, nga Bashkia të zonave të zonat e tjera. Por nuk është ndaluar bashkëpunimi që ju keni. Pra, në rastin konkret, ju jeni që ta thjeshtoj, jeni punonjëse
sociale që punon në institucion shtetëror dhe ju mund bashkëpunoni me ne si një institucion arsimor që jemi privat. Po, patjetër. Për tema të ndryshme apo për nevoja të ndryshme që mund të kemi të dyja palët. Punoj si mbrojtës fëmijëve, në pjesën më të madhe të punës së tij bashkëpunon me shumë institucione të ndryshme. Që do të thotë, që edhe shtetërore edhe private. Që do të thotë, unë si punoj si mbrojtës fëmijëve bashkëpunoj me policinë, me gjykatën, me shkollën, me çerdhen, me qendrat shëndetësore, me qendrat komunitare, sepse të gjitha këto institucione të ndryshme, me juve që jeni privat, të gjitha këto më bëjnë të mundur të mua që të siguroj sa më mirëqenien e fëmijës. Kuptova. Pra gjitha bëhet për të gjithë ne na bashkon një objektiv i përbashkët që është fëmia. Interesi më i lartë për fëmijën. Flasim pak për familjen sot. Tani unë do të kërkoj ndjes, bëj ndonjëherë ca pyetje të nënzëshme se dua të kuptoj realisht, asgjë nuk është personale, dua që të kuptoj realisht mesazhin dhe që të jepet realisht mesazhi. Pyetja që bëjnë gjithnjë, divorci. Para se të bëj pyetjen, për të gjithë ata që nuk e dinë, çfarë është divorci thjesht fare? Divorci quhet ndarja e prindërve, ligjërisht. Zgjidhja e martesës. Dhënia fund e martesës. Po ligjërisht, domethënë kur kjo shkon në gjykatë, pra në institucion, quhet zgjidhja e martesës. Zgjidhja e martesës. Tani ka ekzistuar më përpara, ka qenë tabu më përpara, apo janë rritur rastet sot, se dëgjojmë sot të raste më të shpeshta që prindërit zgjidhin martesën. Më përpara ka qenë tabu për mendimin tim, preferonin më shumë që të qëndronin bashkë dhe që t'i duronin ato problematikat e tyre, se sa të shkonin kundrejt divorcit. Sot janë shtuar shumë rastet në institucionin tonë, vinë pa fund, është një trend që ka ardhur në rritje. Duke evidentuar në rastet që na vinë në njësi. Kush janë problemet më të mëdha nga rastet që keni parë? Nga problematikat që na kanë divorcuarit sot, pra pse ndodhin divorcet? Nga problematikat që kemi evidentuar më shumë janë problematikat ekonomike që kanë të dy, që kanë palët, gjithashtu edhe mos komunikimi, tradhtia. E kuptova. Dhuna në familje, po. E kuptova. Sa rëndësishëm është punonjësi social në një vendimarrje pasi e zgjidh martesa midis dy palëve. Pra sa rëndësishëm është punonjësi social si roli, si individ, po. Atëherë në rastet kur neve na cakton gjykata për të qenë pjesë e punojësi social, domethënë për të qenë pjesë e monitorimit të familjes mbas të divorcit, është shumë i rëndësishëm, sepse në rastin tim konkret ka të bëjë me mirëqenien e fëmijës. Kryesisht kur ndodhin divorcet, fëmia është ai që e përjeton më shumë, sepse bëhet shkak i pamjeve jo të këndshme, i konfliktit të dy prindërve, dhe përjetimet e tij mund të jenë nga më të ndryshmet, si emocionale, si edhe fizike, domethënë. Dhe roli i punojësit të fëmijëve është i rëndësishëm në monitorimin e fëmijës, për të siguruar mirëqenien e tij. Në momentin që neve na vinë në njësi nga gjykata për të monitoruar këtë familje, atëherë çfarë bëjmë? Neve si fillimisht njoftojmë shkollën. Tu futen aktorët e tjerë. Më pas bëhet monitorimi i familjes ku fëmia po jeton momentalisht. Si ka marrëdhënien ai me nënën, si ka marrëdhëniet me babain. Pra ju kontaktojnë të dyja palët. Po, të dyja palët. Për ju janë të barabarta të dyja palët. Për neve janë të barabarta të dyja palët. Ne i dëgjojmë të dyja palët. Nuk vendosim. Pra ju nuk merrni anë, ju sepse kam një stigmë që duar ta lexoj. Stigma është për ata që se kuptojnë stigma, dyshimi, nënzëshmja mund të jetë.
që Patjetër. po mirë, kjo punojësja sociale mund të marrë anë, mund të mbajë anën e një pale? E kemi të pamundur. Për mendimin tim të mbajmë anën e një pale. Flasim gjithmonë. Si nga ana ligjore, si nga ana... Nëse dikush është profesionist, Pa, nuk do t'ja lejoj vetes që të marrë që të marrë sepse ai anën, është patjetër. profesionist, dhe këtë do ta kuptojmë shumë mirë. Një profesionist bën detyrën profesionale, nuk merr gjëra personale. Pra, është sa më i ftohtë nga ana personale apo emocionale. Emocionale. Tani, për ta gëzuar këtë stigëm, mund për ata që kanë dyshime, a merr anë punojësja sociale? Unë me profesionalizëm mendoj që jo. Dhe ligjërisht nuk i lejohet Ja. që të marrë anë. A mund të korruptohet? Ndjes për pyetjet, Jo, absolutisht. Mendoj që një punojës social nuk duhet të vendosi si fillim bazë të marrë parasysh nevojat e tij personale, duke qenë se përmendëm edhe fjalën korrupsion, por të vendosi në fillim mirëqenien e atij fëmie. Sepse duhet të kuptoni, profesioni im është mjaft sensitiv, që do të thotë ka të bëj me mirëqenien e fëmijës. Nuk është që të bëjmë një punë sa për të kaluar, apo të bëjmë një punë thjesht në mënyrë shkresore dhe, si themi në shqiptarët, hajde më, thjesht procedurë. Duhet të kuptosh që është ke të bësh me mirëqenien e një fëmie. Baza është fëmia. Dhe për këtë dhe pa negociueshëm, po. Qofse jemi profesionistë. Qofse jemi profesionistë, si ne që jemi mësues, pa negociueshëm ne duhet të kemi vetëm fëmijën. Duhet të shikojmë interesin më të lartë të fëmijës. E kuptova. Për ata që mund të kenë dyshimin që a mund marrë njerëz secili prind nga një punojës, kush i cakton punojësin sociale? Caktohet nga gjykata. Por, a ka secili prind thotë unë dua këtë, apo kjo caktohet dhe nuk ka... Në rastin konkret, kur bëhen për shembull kryesisht divorcet dhe gjykata na cakton neve, atëherë është e përcaktuar se kush duhet jetë. Por ka edhe raste referime të cilët na vijnë nga vetë prindërit që kërkojnë suportin tonë dhe ne sigurisht që i suportojmë. Dhe prapë ju cakton një institucion. Po, institucion. Pra, prindi mund bëj kërkesën të kërkoj suportin, po prapë i cakton institucioni. E dua ta shpjegoj këtë se mund të jetë një argument që erëzon shumë bukur atë stigmën. Pra, nëse ty të cakton një institucion, nuk ka shanse se si mund të njohë unë pala tjetër, ose se si ti mund... Absolutisht, pra, që mund të jenë dyshime. Unë jam e caktuar nga institucioni. Se po e them shumë tu, është pak a shumë si një arbitër futbollit, pra po kaloj në një shembull tjetër për ta bërë më të prekshme për njerëzit për ta kuptuar. Janë dy palet dhe është një arbitër. Ky arbitër caktohet nga një institucion, nuk ka shans kush nga palet ta marrë apo ta propozojë që mund të ketë dyshime që Fiks, e shpjegove shumë bukur. Ne ndodhemi aty në mes edhe përpiqemi që të jemi të cakton një institucion. Dhe personi që ndodhet mes është profesionalisht e ka për detyrë dhe përgjegjësi që të dëgjojë të dyja palët dhe të shkoj sa më mirë. Përpiqemi që të bashkëpunojmë që gjithçka të shkojë okay. Që gjithçka të shkojë okay. Po të qëndroj prapë dhe te kjo pjesa e stigmave. Në qoftë se punojësi social, deri ku janë kufit e një punojësi social të bashkëpunimit me prindërin. Për shembull, a mund ta përdori njëra nga palët punojësi social për ndërmjetës për palën tjetër, apo a mund ta përdori njëra nga palët punojësi social që të ndërhyjë ke pala tjetër për fëmijën? Për fituar më shumë. Jo, për personale, jo për fëmijën. Pra për çështjen. Në rastin e çështjes, e lëm fëmijën. Nuk përdor, do ta prekim pak më poshtë fëmijën. Pra, unë nuk mund të deri ku janë kufitet tu që mund të kërkoj unë. Unë jam njëra nga palët e divorcuara. Deri ku e kam unë kufirin që mund të kërkoj ty që të ndërhyjë te pala tjetër. Në qoftë se nuk di të jap një shpjegim, po të jap një shembull vetëm për fëmijën. Sa që ka kushtuar gjykata mund të bëj. Po. Në qoftë se ka një vendim gjykate, po. Vetëm për atë që ka ashtu gjykata. Nëse bëhet fjalë për interesin e fëmijës dhe të dyja palët nuk kanë asnjë komunikim me njëri tjetrin dhe në mes ndodhet ai fëmia, për interesin më të lartë të fëmijës,
unë jam e detyruar që t'i përcjell njërës palë informacion edhe palës tjetër informacion. Që ti përcjellësh informacionin. Sepse ata nuk kanë komunikim me njëri tjetrin. Nuk kanë komunikim me njëri tjetrin. Në momentin që mungon komunikimi, atëherë për interesin më të lartë të fëmijës dhe për mirëqenien e tij, unë jam e detyruar që t'i përcjell ato informacione. Por pa ndërhyrë në vendimarrjen e secilit prindër. Jo, absolutisht. Që të përcjellësh kërkesën apo të përcjellësh informacionin. Pastaj është dëshira e prindit tjetër nëse i pëlqen që që të kaloj, mos ta si të thua, ta lejoj për shembull fëmijën të qëndrojë më shumë me babin, të qëndrojë apo më shumë me mamin. Pjesën e fëmijës se dua ta është vendimarrja tjetër. Do të më qartë që dalë ke fëmia, po domethënë të kuptojmë pak pozicionin. Punonjësia sociale është thjesht një ndërmjetëse midis dy palëve dhe luan rolin e një nësojza arbitri që të ketë një mbarvajtje sa më e mirë. Sa më e mirë, pa. Palëve. Por punonjësia sociale të gjitha pavarësisht se është shumë e vështirë. Pavarësisht se është shumë e vështirë, të gjitha vendimet do të pyes dhe për vështirësitë që kaloni, se shpesh janë disa profesione që kalojnë shumë vështirësi, por që unë them gjithmonë, tu keni ndonjëherë e keqja triumfon se e mira hesht. Stigmat dalin se e mira hesht. Pra, janë shumë heronj të heshtur që kalojnë një barë shumë të madhe, por që ndoshta nuk bie në sy kjo dhe për mungesë informacioni, sepse nuk bëhen shpesh promovime të profesioneve të tilla, ndoshta për mungesë kulture të përgjithshme dhe për antropologjinë që ne kemi vetë, që janë shumë gjëra që duhet t'i rregullojmë për një mbarvajtje sa më të mirë të shoqërisë. Prandaj është ideja që do ta prek hap pas hapi pjesën që të vi ke fëmia. Por desha të shpjegoj këtë, domethënë që të heqim të gjitha dyshimet. Punonjësia sociale ka një kornizë ligjore dhe brenda kornizës ligjore ajo mund të marrë çdo lloj vendimi pa shkelur kornizën ligjore. Dhe është një arbitër midis dy palëve për një mbarvajtje sa më të mirë që këto që janë përcaktuar në kornizën ligjore të shkojnë. Pra, fiksojeni mirë për ata që kanë dërguar pyetjet e tilla, dyshimet, e para, një punonjës social, jo punonjës social, po një profesionist, çfarë do lloj kategorie qoftë. Në qoftë se është profesionist, moralisht nuk mund t'i lejoj vetes të kaloj në anë personale dhe nuk mund t'i lejoj vetes që të marrë vendime personale, as emocione personale. Gjithashtu, e dyta dhe shumë e rëndësishme për pyetjen e famshme, a mund të korruptohen? Korrupsioni është shkelje e ligjit dhe çdo shkelje e ligjit nga ana profesionale ndërshkohet. E gjitha varet nga ndërgjegja e njeriu. Por nëse një njeri quhet profesionist, nuk kalon anën personale dhe nuk korruptohet. Nëse një njeri ka moral, nuk i bën. Pastaj pyetjet e dyshimet të tilla bëhen gjithmonë vetëm duke e prekur dhe duke njohur njeriu, por gjithmonë duke ulur në rolin e të dyja palëve. Pra prindi të ulet në rolin e profesionistit dhe profesionisti të ulet në rolin e prindit. Siç po mundohemi ta bëjmë pra që të ulemi dhe në rolin atyre që ka dyshime, sepse siç ju kam thënë nuk ka pyetje të shëmtuara. Madje kur pyetjet bëhen është më mirë se zhvilloheni më shumë. A mund ma shpjegosh pak lutem a pasapi? Këtë do ta marr me një shembull tjetër. Jam ndarë me bashkëshort, që ta kuptojmë pak më thjesht. Jam ndarë me bashkëshorten dhe kam shkuar në gjykatë. Gjykata ka dhënë një vendim. Unë mund ta takoj fëmijën vetëm në praninë e një punonjëse sociale. E para, si bëhet kontakti i punonjëses sociale me mua? Atëherë, siç të shpjegova. Që mund ta takoj vetëm fëmijën me praninë. Pra, fëmijët janë lënë në kujdesari të prindit tjetër. Unë e mora si shembull unë me bashkëshorten, po e kuptojmë dhe me shembullin tjetër. Kemi dhe raste tjetër që prindi kujdestar është babai, po, që mos kemi keq kuptime këtë pjesë. Domethënë prandaj sqaroj këto. E kam shumë merak që ti sqarojmë gjithë gjërat. Kemi plot raste edhe që prindi kujdestar është babai dhe që takimi bëhet për nënën. Kujdestar është mamaja ose babai. Para tjetër që do kontaktohet nga ty, si kontaktohet nga ty? Atëherë, fillimisht, që thash, të gjithë vendimet e gjykatës, kur kërkohet suporti i punonjësit social apo i punonjësit të mbrojtjes së fëmijëve, vinë në njësi. Në momentin që vinë në njësi, unë lexoj në cilësinë e punonjësit të mbrojtjes së fëmijëve, lexoj urdhrin dhe shikoj gjithmonë pjesën se çfarë ka vendosur gjykata.
Pra, Vendimet janë të ndryshme. Ti ke unë dhe më paraqit urdhrin. Vendimet Sa që urdhrin mund ta ke marrë nga gjykata. Vendimet janë të ndryshme. Nuk ka një vendim specifik nga gjykata që mund të thotë që të përcaktoj një vend, një orar. Për shembull, ka raste të cilët gjykata na e ka përcaktuar vendin e takimit tek shkolla, mbasi fëmia të mbarojë shkollën. Ka raste që gjykata na e ka lënë neve që të zgjedhim orën e takimit, vendin e takimit. Ka raste të cilët, domethënë janë nga më të ndryshme. Kjo futet tani tek vështirësia e punës suaj, sepse në rastin do të pyes pak më poshtë për këto vendimet e gjykatave, sepse ka shpesh përplasje ose ka vendime gjykata që ndonjëherë ndjes për që të lënë edhe për tu duken absurde. Pra, në rastin që gjykata të thotë ty si punëse sociale përcaktoje ti vendin e takimit dhe ti përcakton shkollën apo përcakton kursin ku fëmia mund të jetë, apo përcakton një kënd lojrash, që unë e shikoj të përshtatshëm. Por pala tjetër thot unë nuk dua këtu. Tani gjykata, dhe këtu nuk është më faji jot, dhe prandaj lindi stigma, faji është i gjykatës në këtë rast, që jep një vendim që ta përcakton ty dhe pastaj ti gjykohesh dhe dyshohesh, sepse ti thua unë dua që fëmia të takohet. Mendoj, thua ti, që fëmia të takohet ke këndi lojrave dhe unë tani mund të kem dyshimin tim dhe të them, jo zoj, se ti do të këndi lojrave se ke interesat e tuja të këndi lojrave, apo ti do po e marrim si shembull, ti do që takimi, po e marr si shembull, ti mund vish dhe thosh unë dua takimi të bëhet ke Time Center, dhe mund dali një palë dhe thotë, jo, te Time Center, se ti atëherë u pagoke nga Time Centeri që të bëhet, pra ta qartësojmë të gjë, ti e cakton për të mirë të fëmijës, ku e shef ti më të mirë të fëmijës. Tani, e kthehemi tek e para, ma shpjego pak procedurën. Ti erdhe ke unë kam të drejtë ta kontaktoj në javë. Jam prindi, jo prindi që kam kujdestari, se duhet t'i ndaj pyetjet. Edhe për prindin kujdestari. Ti pyet për pjesën e prindit që nuk është kujdestar. Fillimisht po pyes për prindin që nuk është kujdestar, që ta kuptojmë. Unë si prind që nuk jam kujdestar i fëmijës. Me të respektin për prindit që nuk janë kujdestar të fëmijës. Jo çdo gjë që po themi këtu është personale, po duam të bëjmë shpjegimin si shembull. Pra nuk duam të cënohet apo të preket askush, nuk është personale. Tani në rastin konkret, unë dua ta takoj fëmin më shpesh. Ke të drejtit të realizosh këtë? Atëherë, në qoftë se fillimisht do bëjmë bashkëbisedimin me fëmijën. Ta takoj fëmin, nuk ka rëndësi, një herë në javë mund të jetë me orë, mund të jetë me ditë, si funksionon? Zakonisht qëllon që është me orë, 1 orë, 2 orë, 3 orë, ose ka dhe të papërcaktuar, për shembull në orën 1, mbasi të mbaroj shkollën, në orën 5, mbasi të mbaroj... Kur e ka të papërcaktuar, e përcaktoni prapë ju? Po, e përcaktojmë prapë neve. Por, në rastet që ti bën këto përcaktimet, tani që të kuptojmë pak dhe profilin, në rastin që ti bën këto përcaktimet, ti pyet gjithmonë dakordsinë e dy palëve. Patjetër. Logjikisht duhet pyetet gjithmonë pala që i kanë kujdestari më shumë. Pala që e ka kujdestari, sepse ne përpiqemi që atë takim ta realizojmë. Pra, ty t'intereson që takimi të realizohet për të mirën e fëmijës. Dhe mundohesh të ngjosh të dyja palët. Mundojmë që të gjejmë të dyja palët që të gjejmë diçka të përbashkët. Ti bën konkretisht edhe punën. Çfarë formule zbaton ti? Atëherë, fillimisht mua kur më vjen vendimi i gjykatës, atëherë çfarë bëj? Kontaktoj të dyja palët. Fillimisht kontaktoj prindin që është kujdestar i fëmijës, më pas prindin që nuk është kujdestar i fëmijës. Dhe në varësi të vendimit të gjykatës, unë përpiqem që të gjej një të mirë të përbashkët, mënyrë që ai vendim gjykate të zbatohet dhe të shikohet interesi më i lartë i fëmijës dhe dëshira e fëmijës. Në radhë të parë, unë dëgjoj fillimisht fëmijën, dëshirën e tij. Bën një takim personal me fëmijën pa praninë e prindërve? Sepse ka raste të cilët fëmijët nuk pëlqejnë, nuk janë dakord që kënë takime me palën tjetër. Jo, e dua përgjigjen. Takimin e bën personal me fëmijën pa praninë e prindërve, sa sigurt je ti që fëmia nuk ndikohet nga prindërit? Jo. Atëherë alienimi prindëror ekziston gjithmonë në pjesën më të madhe të rasteve të divorceve. Sigurinë nuk e kam. Pra, kur ti e pyet fëmijën, e pyet në praninë e një prindi. Sigurisht, po. Nuk e pyet veçantë. Jo, veçantë janë. Dhe në qoftë se e pyes veçantë, duhet të kemë miratimin e prindërit. Duhet të kesh miratimin e prindit.
Pastaj e kontaktove fëmijën, more vendimin dhe zbatoj vendimin që bëhet. Si bëhet takimi me mua? Fëmija vjen ke unë dhe është vetëm me mua? Pra nuk jam prindi kujdesare, dhe theksoj edhe njërë, jam prindi që e takoj një herë apo dy herë në javë duke rëndësi si e ka caktuar gjykata. Atëherë, kur është në prezencën e punojësit të mbrojtjes së fëmijëve, fëmija takohet vetëm me mua apo takohet jeni dhe ju në ambientin ku takohet? Varet nga vendimi i gjykatës, sepse ka vendime gjykatës të cilët thotë ti do bësh vetëm për shembull dorëzimin e fëmijës tek prindi tjetër, duke qenë se të dyja palët nuk kanë komunikim me njëri tjetrin dhe të duhet që ta kthej në këto orar dhe ti pastaj të bësh përsëri fëmijën ta çosh tek prindi tjetër. Dhe ka raste të cilat më kërkojnë që unë të jem prezente për sigurinë e fëmijës, dhe gjatë bisedës edhe gjatë komunikimit me njëri tjetrin. Tani të ngrit dy dyshime këtu. Dyshimi i parë, nëse ti je prezente, mund të ketë shumë që thonë, po kjo është absurde, se si mund të flas unë me fëmijën duke qenë një person i të re, që konkretisht është i jashtëm, sepse në marrëdhënia prind fëmijë, edhe nëse prindit divorcohen, është një marrëdhënie më e ngushtë, është një marrëdhënie shpirtërore. Kurse në momentin e një personi të tretë, aq më shumë i përcaktuar nga një institucion, do të thotë është bëhet pak më formale. Bëhet pak më formale. Ideja është përcaktimi i një punojësi të mbrojtjes së fëmijëve në takim. Ka logjik kjo? Bën sens? Ka logjik për rastet të cilët prindrit, për shembull, pala tjetër e zëm mund të më vi mua që është dhunues. Që është konsumues i lëndëve narkotike apo që mund të ketë fëmija rrezik. Që mund të ketë fëmija rrezik. Fëmija mund të ketë rrezik, ju jeni. Po, unë jam prezente. Do të jeni prezente gjatë takimit. Por edhe në rastet kur unë evidentoj që nuk ka, domethënë, një problematik të tillë, përderisa mua ma ka përcaktuar gjykata, unë aq sa ma ka përcaktuar gjykata jam përsëri prezente. Je përsëri. Pavarësisht dëshirës të palës tjetër që mos jam. Po në rastin që ti e merr fëmijën nga shtëpia e prindit parë, do ta çosh ke shtëpia e prindit dytë. Kush të mbron ty gjatë kohës që ti shoqëron fëmijën dhe gjatë kohës që ti je pranishme, se prindi mund të jetë dhunues dhe mund të ta rëmbej fëmijën, mund mos të ta japi më fëmijën. Kush të mbron përveç bazës ligjore? Se do të zbërthej pak. Ti besoj në ato momente ke përgjegjësinë maksimale, po. Është një përgjegjësi shumë sensitive. Është shumë sensitive. Sepse të thash në fillim merr parasysh mbështetjen e fëmijës. Pra ti ke që ta kuptojmë, domethënë në këtë rast. Atëherë, siç të thash në fillim, ne marr përsipër riskun, por ne bashkëpunojmë me institucione të ndryshme. Dhe në rastin konkret, unë kërkoj bashkëpunimin e policisë. Duke evidentuar, pra si fillim unë bëj një vlerësim të situatës, duke parë që situata ka risk të lartë, atëherë çfarë bëj, kërkoj suportin e aktorëve të ndryshme. Ti e bën më përpara. Më përpara, po. Sepse në rastin që ai të rëmbeu, sa të vi policia, me të respektin për policinë ka hidhur. Po. Domethënë ti s'ke çat mbrosh. Jo, unë vlerësimin fillimisht bëj vlerësimin e situatës. Dhe përcaktoj, bëj një vlerësim fillestar të situatës, më pas, me kalimin e kohës, një vlerësim më të thelluar të situatës. Nëse evidentoj që ai vlerësimi fillestar i situatës ka risk të ulët, atëherë kërkoj suportin e një kolege. Në rast se vlerësoj se ka risk të lartë, atëherë kërkoj suportin e institucioneve mbështetëse në rastin konkret të policisë. Ka pasur raste të cilat unë kam kërkuar suportin e policisë në rastin konkret, për shembull të komisariatit nr. 2 që e kemi dhe këtu afër, ku ata na kanë vendosur në dispozicion një patrullë OFG dhe ata na kanë bërë të mundur që të jenë në takim midis ndërve, fëmijës edhe prindit. Kjo ishte për stereotipin e parë të rastit të parë të prindërve. Flasim për rastin e prindërve që i kanë në kujdestari. Tani, në rastin e prindit që i kanë kujdestari, gjykata jep në dijenin time, gjykata jep dhe një përcakton disa detyrime për të dyja palët e prindërve, po përcaktohet një pagesë për që prindi që nuk i kanë kujdestari është i detyruar të bëjë prindit që i kanë kujdestari. Tani, në këtë rast, këtë e ndiqni ju, vjeni në djeni për këtë? Në pjesën më të madhe të kohës, unë vendosem në djeni, sepse e shikohet si, me thënë si të them akuze për palën tjetër,
se unë jam si thash në fillim jam e detyruar që të dëgjoj të dyja palët. Dhe për interesin më të lartë të fëmijës ja thëm palës tjetër, sigurisht, sepse ka të bëjë, siç thash, mirëqenia ekonomike është një ndër pikat që unë e theksova në fillim përveç sigurisë të fëmijës. Ja thëm palës tjetër, por nuk është se merrem specifikisht me zbatimin e këtij urdhri. Pra nuk është detyra jote, nuk mundon ti. Në qoftë se unë si prind kujdestar të them që në qoftë se pala tjetër mund të jap informacion, nuk paguan po, atëherë nuk ka lejoj fëmijën që ta takoj prindin palën tjetër, se atëherë çështja kalon se po themi kështu shëmtut pagesa, nuk është çështja vetëm. Çështja kalon në përmbarim. Çështja kalon në përmbarim. Është ai institucion më pas që merret me rregullat e tij dhe me ligjin e tij, merret që të në atë moment ti fëmin e merr, se ti ke shkuar të marrësh fëmin dhe të zbatosh vendimin e gjykatës që duhet ta takoj pala tjetër. Pra, e kam ta takoj fëmijën, jam prindi që nuk e kam kujdestari, e kam ta takoj fëmijën çdo të shtunë. Tani, prindi që e kanë kujdestari, po nuk paguaj, as nuk paguaj për fëmijën, as nuk marr asnjë lloj përgjegjësie. Dhe prindi që e kanë kujdestari sot nuk i kam as kushtet për ta taku fëmijën, se mund mos kem shtëpi, ku diun, mund të jem nën efektin e lëndëve narkotike ose alkoolit, mund të jem i rrezikshëm nëse pala tjetër, kujdestare, ty të thotë jo, nuk do ta takoj, sepse e gjykoj që nuk ka mbajtur përgjegjësitë, apo e gjykoj që ka rrezik për fëmin, apo nuk du shkurt që fëmia im të shkojë dhe të rinë atë ambient se është i rrezikshëm. Është i ambient i rrezikshëm apo nuk edukohet mirë. Çfarë bën ti në këtë rast? Siç të thash në fillim, bëja vlerësimin e situatës për të parë. Nëse një nga palët nuk e zbaton vendimin e gjykatës, atëherë janë instancat e tjera që merren për mosbatimin e gjykatës. Pra ti nuk e merr fëmin. Ti të rriqesh dhe nuk e jo, unë bëj tentativa sigurisht. Bëj tentativat pafund. Deri ku shkojnë tentativat? Tentativat shkojnë deri tek kërkimi i suportit nga policia që takimi të realizohet. Pra, ti ke objektiv të realizosh takimin. Edhe pse pala tjetër mund mos jetë korrekte në asgjë. Nuk të takon ty kjo ta përcaktosh ti këtë. Pra unë mund vi dhe të them, si prind kujdestar, nuk më ka dhënë detyrimet që ka, ma keq edukon djalin ose vajzën, i qëndron keq i flet keq për dyja palët, i flet keq për mua, ma dhunon etj. Dhe nuk ta jap fëmin sot. Nëse unë them nuk ta jap, ti ke për detyrë që të bëhet realizimi i takimit. Bëhet realizimi i takimit, po. Pra nuk merr përballë fjalën time, thjesht e dëgjon, po nuk e merr përballë. Jo, absolutisht. Unë bëj vlerësimin tim, bëj vlerësimin e dy anëve, nuk e merr. Jo, nuk e merr se nuk do ta ngatrosh personalisht, emocionalisht, apo nuk e merr se nuk ta lejo ligji. Se ta ndajmë pak këtë, se tu mund filloj dyshimi pastaj ti nuk do të më dëgjosh mua. Jo, siç të thash në fillim, i dëgjoj të dyja palët. Po pra, ti i dëgjon dyja palët dhe unë them, zonjë ky ajo, në rastin tim unë jam mashkull. Pala tjetër nuk është përgjigjur për asgjë ndaj fëmijëve dhe unë nuk t'i jap fëmijë. Po atëherë prandaj qëndron vendimi i gjykatës. Vendimi i gjykatës e ka të përcaktuar fare të qartë. Vetëm asaj ti përmbahemi. Po, vetëm vendimi të gjykatës. Po, dakor, kalojmë te tjetër. Më pas, në qoftë se gjykata, më fal, kërkon një vlerësim timin duke parë situatët e dyja palëve, atëherë unë i parashtroj të gjitha që gjykata të kërkoj vlerësimin tënd. Unë në rastin konkret nuk kam pse të përplasem me ty, unë duhet shkoj te gjykata. Patjetër, po. Se duhet bëj, kuptoj. Ndoshta nuk po keq kuptohesh edhe pak. Po kuptohemi ne, po. Thjesht unë po duhet bëj rolin e stereotipit me unë nuk flas pak drejt për drejt, po jo me konotacion negative, duhet bëj rolin e stereotipit të atij prindi që unë nuk kam informacion më fare. Nuk kam informacion, as ligjet, as si funksionojnë. Jam edhe i fyer, jam edhe i mbushur, mund të jem dhe i dhunuar nga pala tjetër. Tani, unë dua t'i jap fëmijët, gjykata ka dhënë një vendim, që vendim që ka dhënë gjykata, pala tjetër ka për detyrë të paguaj, ti do t'i përmbahesh, po pala tjetër nuk i përmbahet. Ti mbulon vetëm në momentin që nuk i përmbahet. Unë nuk kam punë për plasë me ty këtu. As me ty, as me zonjën tjetër që po na ndërhyn her pas here. Pra unë kam për detyrë të shkoj në gjykatë. Dhe ti them gjykatës, kjo zonja në rastin tim nuk ose në gjykatë ose në përmbarim. Ose në përmbarim. Mund të gjejë zgjidhje edhe në përmbarim, po.
Pra, jo të përplasim aty, s'kam punë me ty. Ja. Pra, Ne nuk merremi me pjesën e ti ma pagesës. kërkon fëmin, ti po bën vetëm detyrën Po, që patjetër. të zbatohet ai vendim që është momentalisht në fuqi. Pra, ti duhet dalë një vendim i dytë që të rrëzoj vendimin që të rrëzoj vendimin e parë dhe në mënyrë e kuptova. Pra, duhet të sqarosh. Pra, duhet dalë një vendim i dytë që të rrëzoj vendimin e parë. Pra, aq kohë sa qëndron vendimi i parë, ti zbatosh vendimin e parë. Pra, unë s'kam se ta marr personale ke ti, se ti po mban anë këtë rast. Ose nuk po më dëgjon mua fare, ose më gjon kot, unë flas kot, se ti nuk. Siç të thash, unë e bëj tentativën në fillim vetëm për mirëqenien e fëmijës. Mirë. E kuptoj. Por nuk është se marr diçka statike për pjesën e pagesës, që të them që mund të ofroj shërbimet që ofron bashkia për të ndihmuar ty si familjare. Në lidhje mund të ofroj bonusin e qeras nëse për shembull familja jeton me qera dhe ka një kontratë qeraje, atëherë unë mund të suportoj që të marrësh bonusin e qeras, mund të suportoj me pako ekonomike, nëse fëmia ka probleme për shkak të divorcit nga ana psikologjike, ka përballuar shumë keq, unë mund të suportoj të çoj referime tek psikolog, shërbime private, shumë fal shtetërore. Pra, dhe në rastin që para tjetër nuk qëndron korrekt detyrimeve që nga ndaj meje, ti prapë mund më referosh. Patjetër, po. Sa besim duhet kem unë këty? Kur them këty nuk është personale, është tek profesioni që ti, pozicioni që ti mbulon. Sa besim duhet kem unë ke punojësia sociale? Dhe pse duhet kem besim? Përpiquni që tek punojësia e mbrojtjes së fëmijëve të keni besim sa më të lartë, duke qenë se ka të bëjë me fëmijën dhe me mirëqenien e tij. Mendoni thjesht për më të mirën e fëmijës tuaj. Duke patur më shumë besim, atëherë dhe puna edhe mirëqenia e fëmijës tuaj për mendimin tim do jetë akoma më mirë. Nga eksperjenca. Absolutisht e di që do më thuash po, unë jam i detyruar ta bëj si pyetje. Sa profesionist dhe sa jo profesionist janë sot punojësit social? Në bashkëbisedim me kolegë, punojësit e mbrojtjes së fëmijëve, por edhe kolegë të tjerë në Bashkinë Tiranë, besoj se janë shumë profesionistë. Duke qenë se hasen me vështirësi nga më të ndryshmet, me kategori nga më të ndryshmet, dhe besoj se janë shumë profesionistë dhe e përballojnë shumë mirë presionin që ju bëhet. Sa të vlefshme është bashkëpunimi midis dy palëve në një ndarje martese, në një zgjidhje martese? Bashkëpunimi është shumë i rëndësishëm, duke qenë se dhe në mes është një fëmijë. Atëherë e bëhet më të lehtë për fëmijën. Më thënë, si fillimisht mendoj se duhet ti anashkaloni ato inatet personale dhe ato konflikte që keni pasur me njëri tjetrin. A janë bërë më egoist prindrit sot? Sigurisht. Janë më egoist, pra tolerojnë më pak, çojnë më pak. A është kthy sigar kjo? A është një fëcor? Unë kërkoj ndjesë gjithmonë për temata, as drejt për drejt. Unë nuk jam profesionist i fushës, kam për detyrë vetëm të pyes, të bëj avokatin e djallit. Tani, a kanë bërë pak si luftë heshtur, sigare heshtur? Është e vërtet kjo? Për mirëqenien e fëmijës apo me njëri tjetrin? A janë çiftet pak më tolerante, a janë bërë më shumë egoiste sot? Me egoiste po, mendoj se janë bërë me njëri tjetrin, domethënë mendojnë më shumë për veten e tyre, për ato. Bëhet kjo neglizhimi prindëror, pastaj fillon, janë shumë të shpeshta këto rastet. Janë shumë, është një luftë, a ka sot një luftë heshtur mashkull femër? Midis gjinive, ka një luftë që në këtë raportin e... Në martesë? Apo në përgjithësi, në familje? Nuk është shumë e heshtur për mendimin tim. Është martesë në të po, edhe bashkëtesë. Edhe bashkëtesë, po. Pra në një marrëdhënie midis dy gjinive, a është kthyer kështu si interes, si luftë e heshtur, kush merr më shumë, kush merr më... Po nuk është shumë e heshtur, është e shfaqur, është e shfaqur. Thuhet në zë, po është e shfaqur, po ekziston dhe nuk është shumë e heshtur, janë shpesh në konflikt me njëri tjetrin për këtë gjë. Kush merr pak më të lartë, kush jep më shumë më të ardhura, kush bën më shumë në familje.
këto vendimet e gjykatave i kam pak qef, ti gasmoj para se të kaloj, pastaj vetëm ke fëmia i kam pyetjet e tjera. Sa të vlefshme janë këto dhe shpesh janë zgjidhje apo krijim problemi? Ka raste dhe që janë zgjidhje. Do marr një shembull të përgjithshëm. Po aludoj një shembull të përgjithshëm. Gjykata jep një urdhër mbrojtje nga dhoma në kuzhinë. Janë brenda një ambient, po e marrim si shembull nga dhoma në kuzhinë, pra brenda janë të çuditshëm. Janë të çuditshëm. Këto vendimet e gjykatave, a janë zgjidhje apo janë problem? Në rastin në këndvështrimin tënd, pra sepse ti gjykata flet në letër me të respektin për gjykatën, shkruan letër si puna, gjykata është teoria, ti je praktika, ti je praktik, ja topi, ja fusha, ti kur je praktik. To të zgjidhin më shumë punë apo të krijojnë më shumë punë? Ka dhe raste që na hapin problematika, duke qenë se nuk mund të gjejmë dot zgjidhje, si në rastin konkret që juve thatë nga dhoma në kuzhinë. Që është absurditet. Pra jepet një urdhër mbrojtje. Kjo pastaj kalon në ato problemet gjyqësore që ka. Na ndihmojnë në ndërhyrje, unë dua ta kuptoj pak të pjesën e urdhrit mbrojtje se këtu është keq kuptimi më i madh. Si quhet ky urdhër i mbrojtjes? Unë duhet ta vërtetoj këtë që ai ose ajo është e dhunshme, ai ose ajo më cënon, apo quhet urdhër i mbrojtjes shkoj bëj një kërkesë pa e faktuar. Jo, faktuar. Çdo kush do të thotë që më çoj urdhër mbrojtje mua, nda nesër, më çoj urdhër mbrojtje se më rref gruaja. Tani, do të faktoj këtë apo? To janë, domethënë, është policia ajo që merret kryesisht. Bëhet denoncimi, po, bëhet denoncimi fillimisht, po. Bëhet denoncimi fillimisht në polici. Jo, s'ka që më ndërhyrje para se është për unë të falenderoj që po na bën ndërhyrje, që na asistove sot dhe po na bën ndërhyrje që ne mos bëjmë gabime. Tani, pra, shpesh vendimet e gjykatave krijojnë dhe problematikë. Po. Dalim pak te fëmia. Tani te pjesa që ti e mbulon dhe je specialiste dhe je marrë ke eksperiencën më të gjatë. Dalim pak tek fëmia. Nga kush është këshilla që do t'i jepje ti prindërve të divorcuar në rastin e fëmisë, nga problematika që ke parë? Të dëgjojnë fëmijën, të shikojnë sjelljet e tyre. Jo të lënë atë të shprehet, të shikojnë, të dëgjojnë dëshirat e tyre, mos të jenë të kufizuar, mos të mendojnë vetëm për... Të kufizuar në kuptimin? Mos të jenë të kufizuar në lidhje me palën tjetër, me nënën apo me babain. Më thënë, sepse ka mjaft raste të cilat kalojnë në divorc dhe fillon ai mlefi, po... Se në drejtën kjo i është... Nuk duhet të ekzistoj, sepse në parimin tim, sikur 1 minutë të kesh kaluar me një person, unë kam një shprehje, sa gjëra ruajnë zemër, dhe sikur 1 minutë do të jesh mirënjohës për atë minutën dhe s'ka pse të përfshihen palët tjera. Palët tjera në rastin konkret fëmia. Domethënë në mlefet që mund të kesh ti, mbi gjitha mlefi vetëm dëmton veten. Dhe unë shpesh herë i them edhe kur janë këto takime të shukur është fëmia aty, i them të lutem, jo në këto momente, dhe më pas në qoftë se ti ke dëshirë që të bëj një bashkëbisedim mbrapa dhe unë mund të dëgjoj pafund. Më pëlqen kjo që e the tani se do ta ngacmoja pak më poshtë. Pra, në rastin se ndërhyn në rastin e një bisede, unë jam folur me fëmijën time, po i shaj mamin ose po i shaj babin. Po, them të lutem stop. Ti thua të lutem stop. Në momentin që unë evidentoj që po te i kalohet negativiteti, po kalohet në sharje, në fyerje, po cënohet pala tjetër, atëherë po unë them të lutem stop. Jo, unë nuk mbroj palën tjetër, unë mbroj fëmijën. Ma kupto, kur thash mbron, unë nuk jam pala tjetër, nuk jam i pranishëm, pra ti je unë atë moment, pra ti ke për detyrë mos më cënosh mua, pa shkelur të drejtat e personit që është aty. Ta theksojmë se pra, se ta e pak të dyshimin, se ti, unë kam gjithë drejtën, unë të kem dyshimin. Sigurisht. Do me thënë, ti mund t'je shoqe me bashkëshorten time që jam ndarur. Pa tjetër. Mos u shqetësoni se nuk jam i ndarë, as ju e dini statusin tim, kështu që thjesht po e marrim si raste, se ti themi dhe këto se shpesh mund të përfundojmë edhe te këto pjesët virale, nuk është qëllimi që të bëhemi viral. Ideja është, pra, ti mund t'je shoqe me bashkëshorten time, dhe unë kam gjithë dyshimin tim të dyshoj. Ose po t'isha femër, ti mund t'jesh, ndje se nuk gjallë shumë mirë, kjo mund t'jesh shumë e lidhur me bashkëshortin tim,
po kam drejtën ta kem dyshimin. Fakti që unë bashkë bisedoj, po. Aty ti je për të mbrojtur mua. Po. Pra për të përfaqësuar mua më saktë. Fakti dhe që unë bisedoj me të dyja palët për interesin më të lartë të fëmijës nuk do të thotë që unë kam afrimitet me njërën palë apo kam afrimitet me palën tjetër. Se shpesh akuzohem që kam afrimitet për shkak me njërën palë apo me palën tjetër apo ndërmjetës. Nuk ka nevojë të thosh se akuzohesh ti, ekziston si stik për këto, ekziston edhe për avokatin. Patjetër, po. Edhe për policin. Edhe për policin, po. Të gjitha institucionet që neve bashkëpunojmë ekziston. Nuk është se është vetëm për në rastin tënd, po ti mund ta kesh pak më të vështirë se ke kontaktin e drejt për drejt. Po. Pra, ti e ndalon në momentin që takohet fëmia. Në rastet që fëmia ty të shpreh një shqetësim për prindin, qoftë për prindin që takoj, qoftë për prindin kujdestar, ti si vepron? Ka raste të cilat sa fillon takimi midis fëmijës për shembull edhe nënës apo dhe fëmijës me babai, fëmia refuzon. Refuzon të takoj. Ka shumë raste të tilla. Si vepron ti këtë rast? Atëherë unë i afrohem, e pyes, i them, ke dëshirë që të vazhdojmë takimin, ke dëshirë që të qëndrojmë, ke dëshirë që ta takosh nënën, pra, si që thash në fillim, unë dëgjoj fëmijën dhe të gjitha dëshirat e tij. Nëse takimi është një orë dhe fëmia refuzon të qëndrojë një orë, unë nuk e mbaj dot me dhunë fëmijën aty të qëndrojë me nënën apo me babain. Ndërhyj ti pra thua që ndërhyj, po. Pra fëmia ka ja me detyrë, po. Fëmia ka drejt të flasë në momentin që ka ardhur të takoj prindin tjetër, fëmia ka drejt të flasë të dua të hiki. Unë dua të hiki, unë dua që ky takim të mbyllet. Nuk kam dëshirë që ta takoj. Ka fëmijë për shembull që rrinë të heshtur, nuk flasin, aty domethënë në ato momente futem unë dhe i pyes, a ndihesh mirë, a ke nevojë për diçka, ke dëshirë të qëndrojmë akoma. Po, edhe rolin e psikologës, po. Jo fiks rolin e psikologës, por po. E kuptova. Por ka edhe raste të tjera të cilat ndodhemi në vështirësi ku fëmia dëshiron të qëndrojë më shumë se ajo orari e përcaktuar nga gjykata dhe ja shpjegojnë që jo, nuk mundemi, kaq jemi të detyruar, takimin tjetër, po. Ti je detyruar të zbatoj përsëri. Të zbatosh përsëri. Kur mund të rikthehet një vendim gjykate, sepse e shpjegove pak më lart se ti bën një vlerësim. Në qoftë se për shembull unë kam drejt të takoj fëmijën çdo të premte, çdo të njëjtë, çdo të premte, çdo të shtunë, unë po i marr ditët kot, domethënë në pjesën e kësaj. Tani unë kam bërë sjelljen e mirë. Këtë rivlerësimi që unë kam të drejtë, ato që i kanë një javë, kanë drejt bëjnë pushime verore me fëmijën? Tash ti në qoftë se prindi kujdestar. Nëse prindi kujdestar është dakord që ta lejoj fëmijën të bëj pushime. Pra gjithmonë ti pyet prindin kujdestar. Po. E pyes, po. Nuk mund bëhet pa pyet prindin kujdestar. Jo, absolutisht jo. Ti nuk e jep përgjigje në moment. Jo. Ti thua do pyes prindin kujdestar. Sigurisht, po. Në rastet që sepse varet, në qoftë se zëm vendimi i gjykatës e ka përcaktuar që ti do ta lejosh fëmijën që të shkojë me pushime me mamën, me babën, me gjyshen. Atëherë me njerëzit e palës tjetër, atëherë ajo po, domethënë ne e bëjmë si në mënyrë faktike që po ju duhet ta lejoni. Pyetja. Tani e para kur takoj fëmijën, është vetëm prindi apo mund të jenë dhe njerëzit e prindit? Nëse domethënë gjyshi dhe gjyshja. Gjyshja, halla, xhaja, tezja, ku ka tjetër këto daja. Jo, daja nuk ka. Po daja në rastin që jesh mami, në rastin e mamit nuk ka xhaj, në rastin e babit ka xhaj. Kam pas raste të cilat është kërkuar, është marrë miratimi nga pala tjetër, i është thënë që në takime do jenë prezent këta dhe këta. Pra gjithmonë pala tjetër do njoftohet. Po, njoftohet. Edhe pse ka ditë pra gjithmonë përpara se të bëhet takimi, duhet të jesh në dieni që unë si prind kujdestar duhet të jem dieni që do të jeti palë, do ndodhi kjo gjë domethënë.
Pra, i thua, o do jetë vetëm, pra, o do jetë vetëm mami ose babi i thua, ose ka dhe njerëz të tjerë. Po, pyetja tjetër që mund të lindi nga biseda, po në rastin që shko me pushime, tani punojësja sociale do shkoj me pushime? Kryesisht, në këto raste nuk përcaktohet punësia sociale që t'jetë shoqëruar. Nuk bëhet në shkrim, por bëhet para shumë, do të thënë bien dakord me fakt. Ka një dëshmitar gjithmonë që keni rënë dakord me pas. Që dëshmarë në rastin kodeks. Në të drejtën në raste tjera. Pra nuk ka raste tjera. Po, në raste, më fal se të ndërpreva, kryesisht për shembull, punojësia sociale përcaktohet nga gjykata vetëm në rastet kur këto takimet janë 1 orë, 2 orë, 3 orë, 4 orë. Në momentin kur gjykata ka një vendim gjykate, domethënë te vendimi e përcakton që takohet të shtunë të diel, nuk është se e përfshin punojësin e mbrojtjes së fëmijëve që të jenë prezent. Nuk është se përfshin. Nuk e ke detyrë, ta bëra këtë pyetje për dalë tek e fundit tani te vështirësitë e punës, se mund të jetë mund të shkosh me pushime. Mund të duash ti, mund mos duash ti, po të detyrosh. Je i detyruar gjykata. Kryesisht nuk e futin. Kryesisht nuk e vendosin. Punojësin e mbrojtjes së fëmijëve e fusin këta. Nëse unë si prind, të them, tani të lutem, vetëm për respekt do ta them vetëm një herë kamerën që ta ndjekin prindrit edhe zonjën që ka ardhur na asistoj, se unë prezantova vetëm të ftuarën kryesore. Tani, në qoftë se, ndërkohë ne vazhdojmë, nuk ka problem, në qoftë se unë si prind, dua që të them ty, kam bërë sjellje shumë të mirë, dua të bëj një rivlerësim të çështjes. Ku do të drejtohem? Do t'i drejtohet përsëri gjykatës. Pra unë do të shkoj prapë ke gjykata dhe të them që unë kam bërë sjellje të mirë, ju lutem dua të rihapet çështja. Të rihapet çështja. Po, kërkon një nëpërmjet avokatit të tij. Po si funksionon pastaj, se mund shkoj te kotun atje, të them kam bërë sjellje të mirë, gjykata do të rasti ty, do të pyesë ty. Sigurisht, po. A kuptoj. Pra gjykata mban proces verbale në momentin që bëhen takimet, janë gjithë proces verbale të pasuruara, si ka shkuar takimi, çka ka ndodhur në takim dhe momenti që mund të jetë i mirë takimi, ndoshta mund ta marrë për bazë gjykatës. Po pra, ka raporte, se këtu duhet dy stigmat unë, pra, domethënë mund të jetë se dyshimet janë, mund të shkoj kotun atje, them unë jam sjell mirë. Domethënë ka diçka, mbahet shënime, pra, zonja konkrete, në çdo takim ka shënime, ka raporte. Po, sigurisht. Që i ka konfidenciale. Dhe unë mbaj përgjegjësinë e plotë për çfarë shkruaj në proces verbale. Këtu hyn profesionalizmi im, sepse unë nuk mund të raportoj aty kur një prind më vjen i dehur në takim dhe unë të shkruaj takimi shkoi shumë mirë. Kështu që ti e pasuron siç është. Kur shikoj që takimi shkon shumë mirë, atëherë unë jam pozitiv. E kuptova. Edhe i pyetja fundit për urdhrin e mbrojtjes dhe pastaj vështirësitë e punës. Sa i vlefshëm është një urdhër mbrojtje? Urdhri i mbrojtjes është dhe sa zbatohet? Është shumë i vlefshëm, kryesisht zbatohen. Me thënë, për sa i përket pjesës të institucionit që na përket neve si bashki apo si bashkiake, urdhrat e mbrojtjes zbatohen. Duke filluar që tek hedhja në sisteme urdhër të mbrojtjes, që tek dhënia e pagesës, sepse nëse një person pajiset me urdhër mbrojtje, atëherë si suport, bashkia kalon në llogarinë e tyre bankare apo nëpërmjet postës një shumë simbolike për urdhrat e mbrojtjes. Unë jam shumë i bindur që ka një pjesë aty nga ata që do na dëgjojnë pas ekranit që e ke dëgjuar dhe ti këtë, nuk po them ndonjë gjë, po them gjërat të nxënshme që kanë qenë në raste fatkeqësi me urdhra mbrojtje dhe ka shkuar e ka dhunuar, madje ka humbur dhe jetën pala tjetër. A duhet jenë më të forta ato urdhrat e mbrojtjes që se zbatohen duke pasur parasysh rastet e fundit ku ose rastet që kemi dëgjuar ku problematika ka pafund. Ka pasur të fatkeqësi? Problematika ka pafund dhe ne hasemi me vështirësitë në funksionin e detyrës tonë. Por siç e thash, kryesisht për sa i përket pjesës administrative, urdhrat e mbrojtjes janë, domethënë, zbatohen. Pastaj është institucion tjetër ai policia që merret me pjesën e sigurimit dhe këta. Të lutem, duhet më thuash, kush janë vështirësitë e punës tënde? Profesioni që unë kam do shumë durim, do shumë profesionalizëm, do që t'jesh strikt,
të zbatosh ligjin, dhe vështirësitë janë nga më të ndryshmet, duke hasur edhe nga kërcënimet, një bashkëbisedim jo normal me palët, detyrohesh që të jesh në një situatë që nuk di çfarë të bësh me fëmijën, edhe pse pastaj e kanalizon. Është një luftë e madhe psikologjike, ke presion psikologjik gjithkohës? Po, presioni psikologjik po. Pra, është presioni psikologjik. Është mungesa dhe kapaciteti i kufizuarit shërbimeve, që has një vështirësi. Pra, presioni psikologjik është gjithkohës, është e mundur të jetë i paqmangshëm. Po. Kur thua kërcënime, kërcënimet janë vetëm në aspektin që dyshojnë për punën tënde, apo ke marrë dhe kërcënime drejt për drejta pa baza? Duke qenë se jam shumë profesioniste në punën që bëj, deri tani kam përballuar shumë mirë. Çdo gjë ka qenë e dokumentuar, çdo gjë ka qenë faktike dhe nuk ka shkuar, domethënë, deri në një farë, sepse ka qelluar që edhe më kanë bërë denoncime në polici për mos zbatim detyre. Marr një rast. Dhe çështja ka kaluar, domethënë, lehtësisht për shkak të profesionalizmit. Se dua ta them me zë të lartë. Pra, nëse ti nuk e zbaton atë që tham deri tani, unë mund ti mund marrësh dhe kërcënim që ti nuk zbaton detyrën. Denoncim, se kërcënim, shfaqim kërcënim. Po, ka pasur raste që dhe ka marrë. Nëse nuk e ka kryer. Edhe kur e ka kryer përsëri, e kemi. Dhe nëse ka kryer, prapë merr denoncimin. Domethënë, ideja është që unë kam bërë detyrën mirë, kam bërë detyrën time dhe kam marrë denoncim. Po në këtë rast tani policia, a duhet që të mbrojë ty në këtë rast se mund policia ka bërë verifikimet e veta. Rasti i zgjidhjeve të martesave, pra të divorceve, kur janë me mbrethe, apo me pak kënaqësi, apo me përplasje midis palëve, se duhet të jem shumë i korrekt me fjalët që nxjerr, unë mund të kem gjithkohë mbrethe, unë nuk e kam me zonjën. Ku çdo zonjë të vi mu para, mjafton që vjen nga pala tjetër, unë e kam inat. Pra unë shoh palën tjetër para, se s'po marr vetëm zonjën, po mund të jetë mësuesi përpara. Pra, në rastin konkret, unë mund të më takoj që të shkoj të marr fëmijën në institucion, por mësuesi thot nuk mund të ta jap fëmijën sepse e merr vetëm zonja. Në këtë rast, pra mund të jetë mësuesin, pra në imazhin e personit që del para, nuk e kam me personin unë. Unë e kam me atë që shoh unë me sytë e mi. Atë çfarë përfaqëson personin. Çfarë përfaqëson personin. Në rastin konkret që unë shkoj bëj denoncimin. Ka kaluar kur denoncimi është pa baza, si mbron policia palën profesioniste në këtë rast? Atëherë policia ka bërë verifikimet e veta. Siç të thash, në qoftë se je profesionist dhe ke dokumentuar çfarë do lloj gjëje, atëherë e ka hedhur poshtë denoncimin në rastin konkret. Po personi tjetër vazhdon të jetë i lirë, pra. Personi tjetër? Kjo mund quhet dhe shtifje. E kuptoj. Pra duhet të ketë një bazë ligjore që duhet ta rregulloj. Ka një bazë ligjore të cilët mund të kaloj në prokurori që është për mashtrim, për denoncim të rrem. Denoncimi i rrem, pra mund quhet paktën denoncimi i rrem. Po, patjetër, po. Mund dal gjithë ditën unë të them që ti se bë punën, po. Është detyra e policisë, që e bën ndjekjen tjetër. E kuptova. Të lutem, dua një këshill, e parë, si mund të ndihmojmë ne ty? Kur them ne, po fus brenda organizata, psikolog, institucione arsimore, mësues, staf pedagogjik, prindërit, palët që janë në ndarjen e martesës të përfshira në procesin gjyqësor. Pra gjitha hallkat, si mund të ndihmojmë ne për ta bërë punën më të lehtë? Të bashkëpunojmë. Bashkëpunimi është çelësi kryesar. Dhe çfarë mund të bësh ti që na bësh ne më të lehtë të që të bashkëpunojmë? Të zbatoj ligjin. Të zbatosh ligjin. Të zbatoj ligjin. Po, ishte mesazhi më i bukur. Tani dua një këshill për prindërit, një këshill për nxënësit, një këshill për studentët. Jo vetëm në aspektin, kur them për prindërit nuk po flas për rastet
e prindërve divorcuar. të divorcuar, po përfshit të gjithë. Të Pra, gjithë. do një Po, këshill, sepse në kategoria përgjithësi. që ne trajtojmë nuk është se është vetëm Në pjesë përgjithësi, e po. fëmijëve që vinë nga familje të divorcuara, por edhe Të gjitha kategorive të kategoritë. tjera, po. Ajo çfarë unë i sugjeroj prindërve është të mos neglizhojnë fëmijën e tyre. Neglizhenca prindërore është shumë e përhapur kohët e fundit dhe të lutem, domethënë mos neglizhimi i fëmijës. Është shumë e përhapur se janë më të dhënë mbas karrierës. Janë të dhënë mbas karrierës, janë të dhënë mbas punë. punës, nuk i kushtojnë kohë fizike fëmijëve të tyre. Duhet të kërkojnë të i kushtojnë më shumë kohë Po, fizike. për mendimin fëmijëve. tim më shumë kohë fizike. Me aq sa na ke ndjekur, me aq sa na ke parë virtualisht, e ke vizituar Tuaj qendrën. institucionin, kemi bashkëpunuar bashkë, dua një mendim, një sugjerim, një kritik për Time Center. Shumë Çfarë të duash faleminderit, ti, domethënë? po. Me sa kam gjithë ambientet që kam parë dhe bashkëpunimit me juve, evidentoj që juve i kushtoni shumë rëndësi fëmijëve, i kushtoni rëndësi fëmijëve në detaje, si dhe përpiqeni që t'i mbroni ato dhe t'i plotësoni të gjitha kushtet, si nga ana juridike, ashtu edhe për sigurinë, domethënë çdo pjesë e qendrës tu është me kamera, ka ambiente shumë të mira dhe Pra të duket një ambient i sigurt. po, më duket një ambient i sigurt, ajo çfarë unë jap plus qendrës tuaj. Këtë por- thua si profesioniste. Dhe si profesioniste, sepse unë këtë shikoj. Shumë faleminderit. Çfarë duhet bëjmë ne më shumë si institucion arsimor për të ndërgjegjësuar prindërit që të bashkëpunojnë me ju? Sepse Të po çfarë bashkëpunuan me ju, do bëjmë më të mirë për fëmijën. Pra çfarë mund bëjmë ne më shumë për t'ia bërë fëmijëve më të qetë këtë situatë dhe më të punohen. Nëse në familjet e tyre ka një problematik të cilat lidhet me fëmijën, qoftë nga ana e sigurisë, qoftë nga ana psikologjike, apo problematika të tjera që mund të kenë në shkollë, atëherë mund të drejtohen tek unë. Sepse do përpiqemi që të gjejmë një zgjidhje. Siç të thash, ne bashkëpunojmë me aktorë të ndryshëm, bashkëpunojmë me shkollat, me institucionet, organizatat të cilat janë jo fitimprurse dhe ofrojnë shërbime si nga ana psikologjike apo dhe shërbime të tjera. A u kënaqe sot? Po, e kisha marrë me shumë stres, por shkoi mirë. Të falenderoj shumë ty edhe zonjën që ishit të pranishëm sot në intervistën e radhës. Unë munduam të prekim në parimin të mësosh kur nuk është vonë të gjitha gjërat e nënzëshme, të gjitha problematikat. Familja është gjëja më e shtrenjtë dhe është bërthama që bën një shoqëri të mirë. Nuk ka receta, e them shpesh këtë, nuk ka receta, nuk ka parashikime se si mund të shkojë një marrëdhënie, por një gjë është e sigurt. Sa më e madhe të jetë armonia dhe sa më e madhe të jetë përgjegjësia e secilit prej nesh, aq më breza të mirë do lëmë në trashëgimi. Dhe aq më bukur dhe më të mirë do t'ja bëjmë jetën vetes dhe gjithë të tjerëve. Shumë faleminderit që na ndoqët. Shpresoj të mos kemi bërë gabime profesionale, por në një gabim profesional kërkoj ndjes. Gjithashtu ju e dini, kushdo që ka një variant tjetër, kushdo që ka një replik, është i mirëpritur të bëhet pjesë e podcasteve tona. Ju rikujtoj që deri në datën 31 gusht vazhdojmë me kampin veror dhe duke filluar nga data 1 shtator do të fillojmë sezonin e ri akademik me ciklin qerde, kopsh, parashkollor, programin e studimit pashkollor, kurset profesionale, gjuhë e huaja, informatik, arte, sporte, artim e tjerë. Do të kemi stafin profesionistëve, kemi stafin shqiptar dhe këtë vit në të gjitha programet tona do të jenë të përfshirë vullnetarët nga vende të ndryshme të botës. Shumë surpriza na presin nga 1 shtatori. Mirë takofshim në intervistat e tjera. Na ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube të gjitha intervistat. Faleminderit dhe mirupafshim.